Mirëmëngjesit të gjithëve, të nderuar zonja dhe zotëri, të nderuar kolegë dhe pjesëmarrës, më lejoni t'ju uroj mirëseardhje në sesionin e dytë informativ në Shqipëri, të cilin e kemi njoftuar më herët gjatë eventit shpalljes dhe gjithashtu gjatë sesionit të parë informativ që e mbajtëm 2 javë më parë. Për ata që marrin pjesë për herë të parë në sesionet informuese, emri im është 𝗪𝗪𝗀 Unë jam pjesë e ekipit të njësisë së menaxhimit të fondit të rajonal të sfidave në pozicionin e koordinatorit për Shqipërinë, Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut dhe do të jem moderatori i këtij webinari. Në mënyrë që të kemi një eksperiencë të këndshme sot dhe pa shumë tmeta teknike, bashkë me ne është edhe ekipi i suportit teknik dhe unë do jap fjalën koleges Aleksandrës për të ndarë rekomandimet për KACA. Alexandra, please. Thank you, Mr. Vasily. Dear attendees, welcome to the second info session of the Regional Challenge Fund in Albania. The webinar provides interpretation in Albanian. Click the interpretation icon, globe icon on the Zoom toolbar to activate simultaneous translation. Choose Albanian audio channel. You may mute the original sound with the Mute Original Audio button in the language menu. You may ask questions in the Q&A box. The questions will be answered during the webinar in written or spoken form. Some of the attendees will have a chance to join live program and ask their questions live. It is recommended to ask questions after the panelists finish their presentations. During the webinar, your microphones are muted. Before joining live program to ask your question, make sure the audio settings on your Zoom application are set up correctly. To do that, click on the arrow beside the microphone button on the lower left corner of your screen and choose Test Speaker and Microphone. If you press Raise Hand button, you will give a sign to the moderator that you wish to ask your question in the live program. The moderator will ask you to join and allow you to speak. Before you speak, make sure you unmute your microphone. To contact technical support or communicate with other attendees, you may use chat option. When using the chat option, it is advised to select to all panelists and attendees option that is located in the chat room. Thank you. Shumë faleminderit Aleksandra, të gjithë e dëgjuan për opsionin e chatit, ashtu edhe për ikonën e pyetjeve dhe përgjigjeve, si dhe për opsionin e pyetjeve live, duke ngritur dorën, kështu që unë do t'ju lutem që t'i përdorni të gjithë opsionet sipas përdorimit të tyre, sipas funksionit përkatës. Ne do përpiqemi që të gjitha pyetjet në lidhje me procesin e aplikimit shprehjes së interesit dhe mbi kriteret e pranueshmërisë për zgjedhjes së projekteve t'i adresojmë në fund të prezantimeve dhe fjalës së panelistëve. Përpara se të fillojmë me një prezantim shkurtër mbi kriteret e pranueshmërisë për zgjedhjes dhe për procesin e aplikimit të shprehjes së interesit, unë do doja shkurtimisht të përsëris disa fjalë për fondin rajonal të sfidave, Regional Challenge Fund. Siç u tregua edhe në videon prezantuese, fondi synon të forcojë rëndësinë e tregut të punës për arsimin dhe aftësimin profesional, duke financuar investime në pajisje dhe infrastrukturë për ofruesit e trajnimit bashkëpunues të cilët janë të angazhuar në aktivitete për atë këtij trajnimi, të programet të trajnimit bashkëpunues së bashku me ndërmarrje të partnerë. Duke bashkëpunuar me të dy palët, nga njëra anë ofruesit e arsimit dhe formimit profesional dhe nga ana tjetër ndërmarrjet, publike apo private, fondi synon të rrisë cilësinë e përgjithshme të arsimit dhe formimit profesional dhe ta harmonizojë atë me nevojat e tregjeve të punës në secilin nga vendet e rajonit. Kjo do të mbështesë, arsimimi kryesor është mbështetja e rritjes së punësimit të të rinjve dhe të diplomuarve nga sektori i arsimit profesional dhe gjithashtu synon të kontribuojë në rritjen ekonomike dhe në integrimin rajonal të ndërmarrjeve. Fondi është mandatuar nga qeveria gjermane, i është deleguar për
implementim Bankës për Zhvillim KFV dhe realizohet nga Forumi I Investimeve I Dhomës së Vendeve të Ballkanit Perëndimor, për cilin unë do të flas shkurtimisht pak më vonë. Disa të dhëna kryesore për fondin. Fondi mbështet arsimin profesional në ekonomitë e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Do të operojë për një periudhë 5 vjeçare, duke filluar nga viti 2020. Gjatë kësaj periudhe ne synojmë të mbështesim rreth 60 projekte të trajnimit bashkëpunues, pra ndërmjet institucioneve të arsimit profesional dhe ndërmarrjeve, dhe sipërmarrjeve. Planifikohen apo synohen më tepër, më shumë se sa 1500 vende trajnimi të reja që ofrohen nëpërmjet projekteve të mbështetura nga fondi dhe afërsisht 20 milion euro janë të planifikuara për të investuar në fazën e parë të fondit në projekte të implementuara nga institutet e arsimit profesional dhe sipërmarrjet. Secili projekt, dhe ne për sa I përket kritereve do flasim gjatë prezantimit, secili projekt mund të mbështetet me një grant në vlerë nga 150.000 deri në 600.000 euro. Sikurse e thash më sipër, fondi zbatohet nga Forumi I Investimeve të dhomave të Ballkanit Perëndimor, I njohur shkurtimisht me akronimin WB6 Një nisme përbashkët kjo e dhomave të biznesit, dhomave të tregtisë të industrisë nga Shqipëria, Bosnia Hercegovina, Kosova, Maqedonia e Veriut, Malizi dhe Serbia. Dhomat e biznesit e kanë krijuar këtë platformë bashkëpunimi në vitin 2017 me qëllim mundësimin e një zërit përbashkët për komunitetin e biznesit të rajon, për të lehtësuar gjithashtu kontaktet ndërmjet bizneseve dhe për të promovuar rajonin si një destinacion të vetëm investimi. Në Shqipëri, CIF, pra Forumi I Investimeve të dhomave, përfaqësohet nga Unioni I dhomave të tregtisë dhe industrisë. Për më shumë mundet që të konsultoni edhe faqen përkatëse të Bashkimit të dhomave të tregtisë dhe të industrisë. Përsa I përket kuadrit organizativ të fondit, menaxhimi operacional dhe financiar I është deleguar një konsulenti implementues, I cili është një konsorcium I 4 kompanive dhe institucioneve ndërkombëtare, përkatësisht IPC, International Project Consulting, Planco, Swiss Contact dhe KPMG, të cilët në mënyrë të kombinuar kanë një përvojë të gjerë me menaxhimin e projekteve të konsiderueshme në masi, përfshirë dhe ato të arsimit dhe formimit profesional në vende të ndryshme të botës, si dhe kanë një shtrirje të konsiderueshme rajonale me një prezencë intensive lokale dhe rrjet konsoliduar në rajon si në sektorin publik ashtu dhe në atë privat. Njësia e menaxhimit të fondit, Fund Management Unit, është vërtama kryesore operacionale e fondit të sfidave rajonale. Unë dua shkurtimisht prezantoj dy kolegët e mi sot, zotin 𝗪𝗪𝗀, I cili është udhëheqësi I ekipit dhe kolegun tim zotin 𝗵𝗪𝗀𝗶𝗵, koordinator rajonal. Dhe do doja të ftoja zotin 𝗪𝗪𝗀 të thotë disa fjalë për organizimin dhe funksionimin e njësisë së menaxhimit të fondit. Frieder, the word is... Thank you very much, Renato. Good morning to all participants as well from my side. Yes, a few quick words concerning the fund management unit. We are implementing, organizing the challenge fund in cooperation with the WB6 so as Renato mentioned already, and are in charge of different activities in order to organize the regional competition that is then hopefully leading to many interesting projects jointly with them. The fund management unit will be there, or the fund will be there for another 4 years. So we expect to operate at least until 2025. That means as well that we will have a series of calls. We now have launched the first call for expressions of interest and applications. There will be more coming. That's background information that might be interesting for consortia that are still in the planning phase.
We'll have a second call most likely this year in October or November, and then at least one call per year until 2020. We are operating at the regional level, and this is mainly with the support of a regional coordinator structure. Renato is the one in charge of Albania, and that's also what he's moderating today, and is the main contact person for all interested parties, and then as well later on for eventually financed projects. The role of the fund management unit is basically covering the entire process, from making information available and incentivizing or creating interest for the fund among potential applicants that we're doing right now. We had a couple of events, national events, in order to launch it. Now the info sessions, which provide the basic information on eligibility criteria and selection criteria. Renato is going to focus on that in detail a bit later. And then as well to organize the submission of expressions of interest, do the selection and the pre-selection, and will then come up with a short list for expression of interest, and invite for full applications in the second stage of the process. The selection will be performed by an external expert pool. So to have a competition as fair and as transparent as possible, this is outsourced to an expert pool. And then after the selection and positive decisions for certain applicants, we will organize the signing of the funding agreements. There will be a little bit of a negotiation and adjustment phase, so to make sure that projects are really reasonable, plausible, and can be implemented in the proposed form, and then move on to the implementation, which will as well be supported by the fund, possibly by consulting services. That's something to be included in the project. The monitoring will as well be taken over by the fund management unit. So we will be around and alongside applicants and successful consortia for quite some time. This is mainly to ensure that the results of the finance project are in line with the overall expectations of the challenge fund, especially with regard to the implementation of corporate training approaches, the improvement of the employability of trainees, and to improve the link between the companies and BTIs in this exercise. And last but not least, the fund management unit will take over most of the procurement activities. So investments, be it for equipment or infrastructure, will have to be carried out according to the KfW procurement guidelines. That's a process which is very standardized, and the fund management unit will be there to support and carry out most of the. Final remark, maybe, yes, we are completely online. As you see right now, we are approaching the audiences via webinars and online meetings. That will remain like this, I think, for some time to come. At some point in time, we hope to be physically present as well in the region. For now, that's a modus which works quite well. Renato will have an overview of upcoming events later. Key information is available on our website. Always recommended to have a look at what is uploaded there, which provides a good overview of how the application works, and as well how an application should look like. On the social media, basic information on our events is available, and bits and pieces as well on corporate training. And then the final online element for us is our grant management system, the application portal, which is accessible as well through the website. Pavel will provide a short overview after Renato's presentation, and give you a first flavor of how it looks like and how it works, if you have not had a look already. But I think that's it from my side. Thanks for your attention, and back to you, Renato, for the presentation.
Thank you very much, Frieder, for the introduction and the insights. I'll take it from here now and go a bit into more details in my presentation. Just share the screen now. Sikur se përmenda më herët, programi i mbështetjes me grante nga Fondi Rajonal i Sfidave ka për qëllim të forcojë trajnimin bashkëpunues ndërmjet institucioneve të arsimit dhe formimit profesional dhe ndërmarrjeve, dhe në këtë mënyrë të rrisë cilësinë dhe rëndësinë e punësimit nëpërmjet formimit profesional. Për këtë qëllim, pyetja e parë që vjen ndërmend për çdo aplikant është kush mund të aplikojë, pra cilët janë institucionet, po themi, që janë të pranueshme apo eligible për të aplikuar. Fondi Rajonal i Sfidave mbështet krijimin e konsorciumeve VTI. Unë po e ruaj këtë akronim VTI në mënyrë që ta kemi të njëjtë edhe gjatë gjithë prezantimit dhe i tillë është edhe në gjithë dokumentacionin që ju do shikoni në faqen web. Pra këto konsorciume janë të përbëra nga minimalisht një institucion arsimor publik ose privat, i cili ofron programe trajnimi në të gjitha nivelet e edukimit, po themi, të trajnimit. Dhe këtu mund përfshihen përveç shkollave publike dhe private apo universiteteve që ofrojnë kurse apo programe të mirëfillta të trajnimit profesional, edhe shoqatat apo kompanitë, institucionet e trajnimit, pra të gjitha ato ofrues të arsimit dhe aftësimit profesional, të cilat nëpërmjet programeve të tyre sjellin në kualifikime të cilat janë të njohura publikisht në nivel kombëtar dhe janë në përputhje me kornizën kombëtare të kualifikimeve. Pra një konsorcium përbëhet nga minimalisht një institucion i arsimit profesional dhe minimumi 2 kompani apo 2 ndërmarrje të gjithë sektorëve masive, formave të organizimit, dhe përmenda më herët që ndërmarrjet mund të jenë publike ose private, të cilat ofrojnë mësim apo trajnim në vendin e punës brenda hapësirave të tyre të biznesit. Së bashku, institucionet arsimore publike dhe private nga njëra anë dhe ndërmarrjet nga ana tjetër përmirësojnë programet ekzistuese, pra ato bashkëpunojnë për përmirësimin e programeve ekzistuese ose planifikojnë të marrin pjesë në ato që quhet dual education training, pra në arsimin profesional të dyfisht. Roli kryesor në udhëheqjen apo në udhëheqjen dhe në menaxhimin e konsorciumit qëndron me institucionet arsimore institucionet e arsimit dhe aftësimit profesional. Gjatë fazës së shprehjes së interesit, përshtatshmëria apo pranueshmëria e projekteve të propozuara vlerësohet në bazë të kritereve vijuese. Unë do marr pak kohë që të shpjegoj në detaje të gjitha kriteret mbi të cilat do bazohet vlerësimi për aplikimet e shprehjes së interesit. Konsorciumet e arsimit dhe formimit profesional, sikurse përmenda, përbëhen nga të paktën një institut i formimit profesional, pra një VTI, dhe të paktën 2 ndërmarrje. Ky është një nga kriteret bazë për fillimin e aplikimit të shprehjes së interesit. Partnerët e një konsorciumi përfaqësohen vetëm në një projekt propozim për thirrje, pra në një projekt në një thirrje. Projektet e trajnimit bashkëpunues të financuara nga Fondi Rajonal i Sfidave sigurojnë apo mundësojnë vende trajnimi për të paktën 15 nxënës, kursant, student në vitin e parë dhe 15 në vitin e dytë. Ndërmarrjet partnere, pra ndërmarrjet e përfshira në
në konsorcium angazhohen të ofrojnë mësim të mjaftueshëm në vendin e punës, cilët të ofrojnë kapacitetet e nevojshme mësimore. Në varësi të këtu vlen për të shpjeguar që në varësi edhe të kurikulave të programeve të trajnimit bashkëpunues, kurikula të ndryshme në vende të ndryshme përcaktojnë një përqindje të caktuar për mësimin në vendin praktik. Ajo që ne do donim të shikonim nëpërmjet tek projektet të cilat aplikojnë për mbështetje nga Fondi Rajonal i Sfidave do të ishte një mësim në praktik në vendin e punës që zër minimalisht 25% të programit të trajnimit bashkëpunues. Projektet e trajnimit bashkëpunues financuara nga fondi janë të hapura për të gjitha grupet etnike, për grupet në nevojë, që dhe gjithashtu nuk përbëjnë diskriminim gjinor në formimin apo në formacionin e grupeve të studentëve. Koordinatorët e trajnimit bashkëpunues emërohen nga secili pjesëtar apo antar i konsorciumit, pra kemi 2 koordinatorë të programit, një i përcaktuar nga institucioni arsimor publik ose privat dhe tjetri nga përfaqësimi i ndërmarrjeve në këtë konsorcium. Konsorciumet mundsojnë që sigurimi i aksidenteve gjatë mësimit apo aksidenteve në vendin e punës për të gjithë studentët, kursantët sigurohet në përputhje me rregullat kombëtare. Antarët e konsorciumit veprojnë në përputhje me udhëzimet e fondit për shëndetin dhe sigurinë në punë dhe gjithashtu edhe për vlerësimin dhe menaxhimin mjedisor dhe atë social. Antarët, partnerët e një konsorciumi, pranojnë që gjatë implementimit të programit të trajnimit bashkëpunues, implementimit të projektit, të publikojnë dhe të ndajnë praktikat më të mira gjatë aktivitetit të tyre dhe të ndajnë njohurit me palët e interesuara të Fondit Rajonal të Sfidave. VDI, institucionet arsimore që bashkohen, që janë pjesë e konsorciumeve, janë të licencuara nga autoriteti përkatës kombëtar, dhe këtu i referohem institucioneve arsimore publike, ndërsa institucionet arsimore private janë gjithashtu të akredituara nga autoriteti përkatës kombëtar. Aktiviteti i një konsorciumi bazohet në partneritetin për programin e trajnimit bashkëpunues, i cili dokumentohet në një memorandum bashkëpunimi midis palëve dhe pjesëmarrësve. Projektet e trajnimit bashkëpunues të financuara nga Fondi Rajonal i Sfidave sjellin në kualifikime të njohura në shkallë vendi dhe janë në përputhje, e përmendëm edhe më herët, me kornizat e zbatueshme kombëtare të kualifikimeve. Projekti i propozuar i trajnimit bashkëpunues nuk e rrit numrin e vendeve të trajnimit në partneritetin me VTI-n me më shumë se sa 50%. Antarët e konsorciumit bien dakord të publikojnë statusin e tyre financiar gjatë fazës së aplikimit. Konsorciumet kanë marrë një letër mbështetëse nga autoriteti përkatës që konfirmon angazhimin e këtij autoriteti për të mbështetur institucionin arsimor, dhe këtu duhet të theksoj, kjo është për institucionet arsimore publike, pra për të mbështetur këtë institucion gjatë zbatimit të projektit dhe ofrimit të trajnimit të propozuar bashkëpunues, dhe sikur se përmendëm në krye të këtij webinari, financimi i kërkuar për një projekt varion ndërmjet 150.000 dhe 600.000 euro. Cilat janë masat e mbështetura nga Fondi Rajonal i Sfidave, pra cilat masat të ndërmarra apo aktivitetet të ndërmarra nga projekti, nga programi i trajnimit bashkëpunues mbështeten nga fondi. Infrastruktura dhe pajisjet e nevojshme për të krijuar një ambient mësimdhënës të përshtatshëm
I cili mundson implementimin e projektit të trajnimit bashkëpunues. Është një nga masat e cila mbështetet me financime nga Fondi Rajonal I Sfidave. Më vonë në slajdin pasardhës do shpjegojmë me detaje të gjitha aktivitetet apo elementet e kësaj mase të financueshme. Trajnimi I mësuesve të institucionit arsimor, dhe me këtë I referohemi nevojave për trajnim për mësuesit pedagogët apo instruktorët trajnuesit në nivelin e institucionit arsimor publik, pra nevojat për trajnim të tyre me qëllim implementimin sa më të mirë të programit të trajnimit bashkëpunues. Vlen për të përmendur gjithashtu që një nga masat janë edhe materialet e konsumit, apo themi materialet mësimore të nevojshme për zbatimin e programit, si dhe resurse trajnuese në një institucion arsimor. Pajisjet për sigurinë dhe shëndetin e studentëve dhe trajnerëve në kompani është një masë tjetër e cila është e pranueshme apo eligible për financim nga Fondi Rajonal I Sfidave. Dhe e fundit, në këtë pjesë, por jo më pak e rëndësishme se sa tjerat, është edhe mbështetja e vazhdueshme e ofruar nga fondi për aktivitetet këshilluese, të cilat mundsojnë përshtatjen e trajnimit bashkëpunues me realitetin e ri në cilin ndodhen ndërmarrjet dhe bizneset. Përsa I përket përdorimit të fondeve në mënyrë më të detajuar, sikurse e tham, mundësohet financimi I infrastrukturës në ambientet mësimdhënëse, dhe kjo ka të bëjë me financimin e pajisjeve në tërësi dhe pajisjeve të përshtatshme të trajnimit në një institucion arsimor, duke siguruar fonde, pra nëpërmjet financimit për rehabilitimin, shtimin e pajisjeve të punëtorire, pra të workshopeve, të punishteve brenda institucionit arsimor, të cilat janë të lidhura ngurësisht me trajnimin bashkëpunues, si dhe prokurimin e riparimin e pajisjeve të trajnimit, pra të atyre pajisjeve që janë në funksion për trajnimin, dhe I gjitha kjo me kushtin që pajisjet të jenë në pronësi të institutit arsimor. Investimin në përvojën praktike të punës së mësuesve është gjithashtu një element shumë I rëndësishëm I lidhur ngurësisht me suksesin dhe ecurinë e zbatimit të programit të trajnimit të bashkëpunues. Nëpërmjet këtij financimi ne kuptojmë mundësimin që mësuesit të jenë të përfshirë drejt për drejt në konsorciumet e arsimit dhe formimit profesional, duke kaluar mjaftueshëm kohë në ndërmarrje në mënyrë që të fitojnë njohuri në aspektet organizative, operacionale dhe teknike të punës që kryhet, dhe rrjedhimisht mundsojnë financimin e trajnimit pedagogjik të mësuesve dhe ose trajnuesve në ndërmarrje. Një nga komponentët apo themi elementet e pranueshëm për financimin është blerja e materialeve apo mjeteve të trajnimit, ato që quhen teaching materials, për trajnimin praktik në institucionin arsimor, siç kërkohet apo ato që janë imperativa të trajnimit bashkëpunues. Mbulimi I shpenzimeve për materialet e konsumit, dhe kjo vlen për të tekstuar, është në një masë të kufizuar respektivisht me dhe që ka të bëjë respektivisht me zbatimin e projektit të planifikuar për bashkëpunimin në programin e trajnimit. Mbështetje ofrohet gjithashtu për aspektet të tjera të ndërlidhura me projektin, siç janë aspektet e shëndetit dhe sigurisë në punë, sigurimi I kushteve të përshtatshme të punës për studentët, kursantët e arsimit profesional, formimi mësuesve, formimi pedagogjik dhe praktik I mësuesve,
të arsimit dhe formimit profesional dhe trajnerëve në ndërmarrje, si në kohën që ato shpenzojnë në institucionin arsimor, pra në mësimin në klasë, ashtu edhe në për sa i përket mësimit në vendin e punës. Do doja që shkurtimisht të theksoj gjithashtu dhe aktivitetet apo masat që janë të papranueshme apo që nuk mundsohet, për të cilat nuk mundsohet financim nga Fondi Rajonal i Sfidave, dhe që janë blerja e pajisjeve që nuk kanë të bëjnë drejt për drejt me krijimin e një programi të ri ekzistues ose përditësimin apo zgjerimin e trajnimit të bashkëpunues, pra ky nuk është një investim i pranueshëm. Aktivitetet që aktualisht ndiqen nga institucioni arsimor apo që janë në zbatim e sipër nuk financohen, do mbështeten vetëm ato aktivitete të cilat ofrojnë po themi një ingredient, një përbërës të ri, i cili shton vlerë në programin e trajnimit bashkëpunues për aktivitetet normale të partnerëve të përfshirë në konsorcium, dhe e fundit në listën e aktivitetet pranueshme nuk mbulohen apo nuk financohen shpenzimet operacionale të funksionimit të institucioneve arsimore ose ndërmarrjeve partnere. Pra ky është një aktivitet i cili apo një element investimi i cili nuk mbështetet me financim nga fondi rajonal. Afatet kohore është e rëndësishme që t'i prekim shkurtimisht, e kemi përmendur edhe më herë dhe përmendur edhe zoti Vërma në prezantimin e tij. Ne kemi filluar thirrjen, shpalljen e thirrjes së parë, ka ndodhur është aktive po themi që nga data 1 shkurt dhe deri në datë 30 prill janë 90 ditë në dispozicion të aplikantëve potencial për përgatitjen e shprehjes së interesit dhe dorëzimin për katës. Ne do flasim pak më vonë, kolegu im zoti 𝗕𝗵𝗋 do shpjegoj më në detaje formën e aplikimit online për shprehjen e interesit. Gjatë kësaj periudhe, pra nga shkurti dhe deri më sot, dhe në mënyrë vijuese deri në fund të prillit, ne kemi organizuar sesione informuese përveç eventit të shpalljes së thirrjes parë për shprehje interesi. Sot është sesioni i dytë informativ dhe planifikojmë dhe 2 sesione të tjera udhëzuese të cilat janë të skeduluara për muajin prill. Pra me dorëzimin në datë 30 prill, i cili është afati i fundit për përgatitjen dhe dorëzimin e shprehjes së interesit, brenda muajit maj do bëhet vlerësimi përkatës i aplikimeve nga një ekip ekspertësh ndërkombëtar të arsimit profesional dhe do përgatitet lista e aplikantëve të kualifikuar në këtë fazë për t'u paraqitur një ftesë për përgatitjen e projektit propozimit. Aplikantët të cilët thirren për të apo ftohen për të përgatitur projekt propozimin do kenë 2 muaj kohë në dispozicion, pra muajin qershor dhe muajin korrik, për përgatitjen e projekteve përkatëse. Përgatitja dhe dorëzimi i propozimit të projekteve afatin në fundit e ka në datë 31 korrik dhe gjatë muajit gusht, pra deri në fund të gushtit, ne do vlerësojmë projekt propozimet, pra ekipi i ekspertëve vetë, arsimit dhe arsimit profesional, do vlerësoj projekt propozime, do bëhet përzgjedhja e projekteve, fituesit e granteve do njoftohen përkatësisht, duke i hapur rrugë aktivitetit të negocimit marrëveshjeve të financimit dhe në shkrimit përkatës deri në datë 30 shtator. Është në rëndësi për aplikantët që të shpjegojmë shkurtimisht se cilat janë kriteret e përzgjedhjes së projekteve apo propozimeve që do merren nga
aplikantët e kualifikuar pas shprehjes së interesit. Ne kemi kategorizuar në 3 grupe kryesore, janë kriteret konceptuale, kriteret e ambicjes dhe kriteret e fizibilitetit. Dhe unë do kaloj shkurtimisht në secilin nga grupet e kriterëve, në kriteret e grupuara po themi. Përsa i përket kriterëve konceptuale, institucionet apo institutet e arsimit dhe aftësimit profesional dhe ndërmarrjet bashkëpunuese marrin përgjegjësitë përbashkëta për planifikimin, zbatimin dhe monitorimin e projektit dhe programit propozuar të trajnimit bashkëpunues. Pra ajo është një përgjegjësi që ndahet ndërmjet institucionit arsimor dhe ndërmarrjeve partnere. Programet e trajnimit bashkëpunues të financuara nga Fondi i rianalizës sfidave duhet të jenë në përputhje të plotë me standardet e miratuara kombëtare të punës, apo siç e përmendëm më herët me kornizat kombëtare të kualifikimeve dhe në mënyrë optimale, idealisht, të tregojnë përmirësime në përputhje me standardet e kërkuara të BE-s. Brenda konsorciumeve, pra brenda aktivitetit të konsorciumit, fazat e trajnimit të bazuara në ndërmarrje janë të parashikuara që të rriten Was I interrupted? Mr. Renato, you're back with us. Can you hear us? Yes, I can. I don't know what happened, but please tell me where did I stop? Where did you lose me? Can you hear me? Yeah, so you're back now, exactly. So I think that was the slide where you I was here. interrupted. Yeah, okay, just continue there. Për ta përsëritur dhe kriterin e fundit konceptual për cilin isha duke folur, gjatë fazave të trajnimit ndërmarrje, kursantët përfshihen në mënyrë aktive në procesin e punës dhe në këtë mënyrë fitojnë aftësitë praktike përkatëse. Përsa i përket kritereve të ambicjes, programet e financuara nga Fondi i rianalizës sfidave pasqyrojnë kërkesën për punë dhe kërkesat gjithashtu që rrjedhin nga vendi i punës apo nga profesioni i përkatës. Kjo në veçanti edhe për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme dhe vetëm për ndërmarrjet e mëdha. Koncepti i trajnimit bashkëpunues është inovativ dhe tregon një plan të shkallës lartë, po themi, është një plan përgatitjeje në nivel konsiderueshëm nga institucioni arsimor. Programet e financuara kanë në thelbin e tyre një koncept për udhëzimin në karrierë dhe këshillim të nxënësve, pra për të mundësuar kalimin e tyre nga shkollimi, nga arsimimi në tregun e punës, dhe përmbajnë gjithashtu dhe një koncept se si të sigurohet punësimi i nxënësve pas diplomimit, pra nëpërmjet aktivitete këshilluese. Programet e financuara përfshin një përqindje të konsiderueshme të gradave dhe grupeve në nevojë, e përmendëm në krye të prezantimit, pra që nuk duhet kemi projektet nuk duhet të diskriminojnë grupet të nevojë apo përbërjen gjinore të klasave apo grupeve të studentëve. Dhe së fundi, përsa i përket kritereve të fizibilitetit, programet që financohen nga fondi operojnë sipas kritereve apo parimeve të qëndrueshme të efikasitetit dhe po ashtu në mënyrë efektive kontribojnë në objektivat kryesore të Fondit të rianalizës sfidave. Konsorciumet VTI do të marrin pjesë në projektet e trajnimit bashkëpunues duke ofruar një kontribut
të ngjashëm në të paktën 10% të shumës totale të kërkuar të financimit. Kontributi mund të sigurohet financiarisht dhe ose në natyrë për mbulimin e kostove operacionale dhe kostës së investimeve. Koncepti I trajnimit për mësuesit profesional të VTI-ve, pra të institucioneve arsimore, partnereve dhe trajnerëve të tyre brenda ndërmarrjes, është një koncept, po themi, I përshtatshëm apo I pranueshëm në kuadër të programit të trajnimit. Dhe gjithashtu projektet duhet të kenë në thelbin e tyre një koncept të funksionimit dhe të mirëmbajtjes së pajisjes makinerive dhe ambienteve të mosimdhënies për të mundësuar dhe siguruar operacione qëndrueshme në një nivel adekuat të mirëmbajtjes së rregullt për ndërtesat dhe pajisjet e trajnimit, me qëllim mos ndërprerjen apo mundësimin e mbarvajtjes së programit të trajnimit bashkëpunues për gjatë gjithë kohëzgjatjes së planifikuar të projektit. Cilat janë ato projekte që po themi janë të dëshirueshme apo të financueshme nga fondi dhe çfarë duhet të kenë ato në si thosh përmbledhje edhe të gjithë kritereve që sapo shpjegova, cilat janë aspektet kryesore në thelbin e marrëdhënies apo të bashkëpunimit ndërmjet institucioneve arsimore dhe ndërmarrjeve është planifikimi dhe implementimi I përbashkët I projekteve të trajnimit bashkëpunues, pra institucionet arsimore së bashku me kompanitë punojnë, angazhojnë energjitë dhe resurset e tyre për të krijuar këtë program trajnimi që kënaq nevojat e vendit punës, e profesionit përkatës. Për sa I përket numrit të studentëve, numri vendeve të trajnimit më saktë në dispozicion që vendoset në dispozicion apo planifikohet nga programi duhet të jetë në linjë me kërkesën për investime dhe gjithashtu në përputhje me kapacitetet aktuale të institucioneve të përfshira në konsorcium. Është I rëndësishëm aspekti inovativ, pra programet ekzistuese të trajnimit të bashkëpunues janë në përmirësim e sipër apo I lënë vendin, po themi, programeve të reja të cilat janë vinë si propozim I projektit përkatës dhe po aq e rëndësishëm është gjithashtu dhe aspekti cilësor për sa I përket aktivitetit të koordinatorëve të trajnimit bashkëpunues në kompani edhe në shkollë, kontratat apo marrëveshjet e lidhura ndërmjet partnerëve të konsorciumit apo ndërmarrjeve dhe shkollave me studentët kursantët. Është I rëndësishëm që plani I mësimit të bazuar në vendin e punës të jetë gjithashtu cilësor, sikurse përmendëm më herët, pra ato kurrikula duhet të përfaqësojnë realitetin dhe nevojat në rritje apo ndryshime teknologjike me cilat ndeshen bizneset, dhe po ashtu instruktorët apo trajnuesit e trajnuar në kompani duhet të jenë në nivelin e duhur për monitorimin, po themi, apo ndjekjen me përpikmëri të aktivitetit të mësimdhënies. Sikurse tham, pra të gjithë projektet apo programi I propozuar për financim duhet të sjellë një kualifikim të njohur në shkallë vendi. Përsa I përket një aspekti tjetër që gjithashtu e bën një projekt po themi të pëlqyeshëm të financueshëm është edhe ndërtimi I kapaciteteve. Pra nuk bëhet fjalë vetëm për krijimin e një programi të caktuar I cili zgjat për një periudhë caktuar dhe aty përfundon, por e rëndësishme është që nëpërmjet aktiviteteve trajnuese dhe këshilluese individët në institucione, dhe këtu kryesisht I referohem mësuesve dhe instruktorëve, po ashtu edhe studentët marrin njohuritë e duhura për shtyrjen përpara, po themi, dhe zbatueshmërinë e këtij programi. Dhe kjo lidhet gjithësisht me aspektin e fundit, I cili është qëndrueshmëria
Pra, këto programe synojnë përpos përgatitjes profesionale dhe teknike të studentëve me synim punësimin e tyre sa më të shpejt dhe kalimin me sukses në tregun e punës, këto projekte duhet të paraqesin një qëndrueshmëri për sa i përket vazhdimësisë së tyre edhe pasi përfundon po themi mbështetja nga Fondi Rajonal i Sfidave. Pajtueshmëria apo përputhshmëria me standardet mjedisore, sociale të kushteve të sigurisë dhe të shëndetit në punë, është gjithashtu një element i rëndësishëm që do merret në konsiderat gjatë vlerësimit. Pra thënë apo shpjeguar të gjitha këto aspekte kryesore apo element të cilët e bëjnë një projekt më të avantazhuar se sa tjerët, qëllimi apo koordinimi i këtyre elementeve, harmonizimi i tyre në përgatitjen e një projekt propozimi, sjell në ato që ne synojmë nëpërmjet fondit, pra modelit bashkëpunues, krijimi një modeli bashkëpunues, një modeli të trajnimit të dyfisht, me fokus në trajnimin praktik brenda kompanive, dhe kjo vazhdimisht synon rritjen apo zgjerimin e perspektivës së punësimit të studentëve dhe kursantëve. Për sa i përket paketës së aplikimit, pra dokumentacionit përkatës i cili duhet përgatitur në fazën e aplikimit për shprehjen e interesit, tre janë dokumentat kryesorë. Shprehja e interesit është një formë aplikimi e cila do kryhet apo po them do plotësohet online. Kolegu im do shpjegoj pak më vonë procesin e plotësimit dhe detajet e lidhura me këtë. Është një formë informuesi që përmban informacionin e përgjithshëm për institucionet arsimore, ndërmarrjet, programin e trajnimit dhe dhënat tjera të lidhura me këto. Dhe dy janë dokumentat të tjerë, është memorandumi i bashkëpunimit dhe letra e mbështetjes, sikurse shpjegova më herët. Gjithashtu në paketën e aplikimeve, në paketën e aplikimit gjenden dhe informacionet apo dokumentat në lidhje me udhëzimet e fondit për menaxhimin mjedisor dhe social dhe për standardet e sigurisë të shëndetit në punë, lista e përjashtuese dhe udhëzimet sektoriale të grupit të 𝗥𝗲𝗴, si dhe udhëzuesi për apo instruksionet për llogaritjen e kontributit pjesëmarrës, që shpjegova më herë, kontributi i cili duhet jetë në 10%, pra të përputet në masën 10% me kërkesën për mbështetje nga fondi, kërkesën për financim me mbështetje nga fondi, dhe përsa i përket kësaj, ne kemi përgatitur gjithashtu një model të buxhetimit të projektit për dy dokumentat e fundit që shpjegova, që përmenda, ne do i shpjegojmë më detaje në sesionet udhëzuese. Shkurtimisht përsa i përket ecurisë së aktiviteteve të planifikuara në Shqipëri, pra shpallja e thirrjes së parë ka qenë në datë 1 shkurt, në datë 2 mars ne kemi patur eventin e shpalljes, vijua më pas në datën 12 mars me sesionin e parë informues. Sot kemi sesionin e dytë informues, për të vijuar në datën 8 prill me sesionin e parë udhëzues dhe më pas në 16 prill me sesionin e dytë. Ky është edhe, po themi, vendodhja e aplikimit online në faqen web. Mund ta gjeni normalisht edhe në gjuhën shqipe. Unë do doja që të kaloja tani fjalën tek kolegu im, zoti 𝗵𝗲𝗏 për të na udhëzuar më konkretisht përsa i përket plotësimit të formës së aplikimit për shprehjen e interesit online.
Shumë faleminderit për vëmendjen dhe mirëpresim pyetjet tuaja pas përfundimit të prezantimit nga zoti Pavol. Faleminderit. Pavol, the word is for you now. Thank you, Ren. Thank you. Thank you, Renato. Good morning, everybody. Let me share my presentation. All right, so I would like to give you a very brief introduction to RCF Grant Management Portal. At the beginning, I would like to say I'm not going to details which we will like to share with you during the tutorial session. And I will just give you a brief understanding how to access, what's the structure of the portal, and how to go about to fulfill the application. So how do you get access to the RCF Grant Management Portal? On our website, at the top of the page, you will see the button of Apply Online. Yeah? And if you push that button, you will be redirected to the website of the Grant Management Portal, where you will need to submit your registration. And after you submit your registration, you will be able to start your application. When you start your application, you will always open this summary page, which at the top part of the page with each section of the application will show you some guiding notes, which are basically guiding you through the completion of the application. Is the main information what you are requested to do in order to, at the end, be able to submit the application. Also, for the tutorial session, it will be important, we'll be requesting your reference number of your registration of your application. And this is, let me just make sure you see that this expression of interest -1000056 would be your reference number of your application, which we would like you to enter while you will be registering for the tutorial session. Because these tutorial sessions will be organized mainly for those who are already actively engaged and interested to submit the application. At the bottom part of the summary page, you will see this little table with the 9 sections, and each of these sections can be completed separately, or you can enter each of these sections, not just one, but you can go and edit the information anytime you have the data available. So you don't need to follow any order here. You can enter part of the information within the particular section, save it as a work in progress, and then return to it later on. You will see also on this table 2 tabs at the top. One is called Application, which shows these 9 sections, and another one is called Participants, which means partner enterprises, which you are joining the forces within the PHET consortium, and which will be basically partners also in the memorandum of understanding. The completion of the application is rather self-explanatory, rather intuitive. You will always see some questions or some fields which you need to complete based on the instructions, and you will need to complete all those which will be marked with red asterisk you see on the right side, and without completion of these fields you will not be able to submit your application. In case you will miss some information,
or particularly here, I'm showing you the first section. At the top of the page, you see page 1 of 9, section eligibility criteria. So in case you will complete the field in a way you are not compliant with our eligibility criteria, in this case, you will get automated message from the system that you are not eligible to submit the application to do RCF. With the other sections, this is also very similar. In case you would forget to complete certain fields, you will get automated message that you still need to return to this section and complete it before you will be allowed to submit the application. And in my last slide, I would like to return to this participant tab, which represents the enterprises. When you push that tab here, you will see at the bottom the table where you can invite the enterprises. And when you push the button invite, there will be a open new window with the little table where you can enter the information of the enterprise with the email address, and you can also enter your email message, which is going to be sent by the system to the enterprise, by which you will be asking and inviting these enterprises to participate on your project, on your application. When they receive that, when the enterprises receive this email, in the email there will be also instructions how to follow up on next steps. So they will be requested to confirm they are in agreement with their participation and they want to enter the system. So they will follow up exactly the same steps as you did with the registration to the system, and then they will be able to go and see your application. They will be able to edit only their own information, the information about the enterprises in this case, but the other information, other sections will be disabled for them to edit. They will be only able to view them. In any case, the 𝗤𝗊𝗏 as a leading partner is requested to provide entries for all required information and data, but all inviting enterprises must approve the application before its submission. The deadline for submission of the currently open call for expression of interest is 30th April, and each applicant will be notified after the submission of the application with the acknowledgement email. After submission, the applicant will be able to log in and view their application, but they will not be able to modify. Any submission attempted after 30th April will be rejected. Each applicant will be notified on the result of his application review, and those who will be approved for the next phase for the full application submission will be invited to do so. Therefore, I would like to emphasize that, and once again, that the whole application should be completed by the 𝗤𝗏𝗏, by the leading applicant. Once this is done, you will be inviting, as I explained here, you will inviting the enterprises to review and confirm their participation. And after they confirm their participation, so there will be button finish contribution, which we will further explain in our tutorial about. Then the 𝗤𝗏𝗏 leading applicant will be able to submit the application to the RCF. In case you will have any further questions, queries about the system, about certain fields, you can direct them to the email which is mentioned here, which is applications@rcf-wb6.org. Thank you very much for your attention, and I'm
getting the word back to Renato. Thank you. Thank you very much, Pavel, for guiding us through the application of the expression of interest. Unë do doja që të fillojmë me sesionin e pyetjeve dhe përgjigjeve. Disa nga pyetjet janë kanë marrë përgjigje nga kolegu im, nga Pavoli. Unë jam përgjigjur në Q&A session disa pyetjeve tjera. Kështu që nëse keni pyetje të cilat do doni t'i pyesni live, mjafton që të ngrini dorën dhe unë do ju jap fjalën përkatësisht. So for the moment, no questions. Yes, Miss Shalari. Po, Amanda. Përshëndetje, unë jam përfaqësuese e Bashkimit Tregtar të Shqipërisë. Ne jemi një shoqat që veprojmë kryesisht në biznese dhe do dëshironim të ishim pjesë e projektit normalisht duke angazhuar anëtarët tanë. Kishim disa pyetje, nisur edhe sepse ne kemi ndjekur sesionin e parë, domethënë me pjesë, patëm probleme. Kështu që doja të bëja disa pyetje. Sa duhet të zgjas periudha e trajnimit për studentët, sepse normalisht shkollat kanë një periudhë të tyre që e kanë të trajnimin, në mos gabohem është diku 3 muaj. Periudha e trajnimit për studentët kanë një limit? Pra pyetja është cila është kozjatja e programit trajnimit? Po. Duhet të jetë kozjatja periudha e trajnimit pranë po themi kompanive. Periudha e trajnimit në kompani. Po. E studentëve në kompani. Unë e përmenda edhe gjatë prezantimit që kjo është në varësi të programit të trajnimit bashkëpunues dhe në varësi gjithashtu edhe të kërkesave të kurikulave përkatëse. Pra për profesionet caktuara ka përqindje të caktuara të kohës që studentët duhet të shpenzojnë në vendin e punës. Pra duke përfituar trajnimin praktik. Dhe në programe të ndryshme, unë nuk e di saktësisht për cilin program ju i referoheni, kryesisht programet e arsimit dhe aftësimit profesional janë të caktuara, pra kurrikulat janë të miratuara nga autoriteti përkatës, dhe në varësi të profesioneve apo të profileve parashikojnë një përqindje të caktuar të mësimit praktik, e cila mund ndodhi për shembull gjatë vitit parë, gjatë vitit dytë apo në vitin e tretë të programit. Ajo që ne do donim të shikonim do ishte një përqindje, do themi, jo më pak se sa 25% e totalit të programit studentët ta shpenzojnë në vendin e punës. Kuptoj. Nuk e di ajo pyetje. Pyetjes? Po, kuptoj. Shumë faleminderit, ishte shumë i qartë. Faleminderit. Pyetje tjetër që kishim ishte edhe fakti që në një kompani mund të angazhojmë studentë që vinë nga shkolla të ndryshme, profesione të ndryshme, apo duhet të jenë të njëjtit profil? Duhet të jenë të njëjtit profil, sikurse e përmenda edhe gjatë prezantimit, pra një program i trajnimit bashkëpunues fokusohet në një profesion apo një profil të caktuar dhe rreth këtij profili apo profesioni kërkohet edhe financimi për investime. Pra investimet e pajisje dhe në makineri duhet të shërbejnë atij programi të caktuar. Nëse ato mundet që si thosh të mundsojnë aplikimin apo zbatimin e 2 profileve, pra më shumë se një profili, atëherë do të ishte edhe ajo okay, por kryesisht investimet janë të lidhura me një profil të caktuar. Okej, faleminderit. Faleminderit. Ka një pyetje nga 𝗪𝗫𝗏𝗏 në fushën e bujqësisë, a mund të ofrohen trajnime? Patjetër që po.
fondi nuk ka, po themi, prioritizim sektorial. Pra të gjithë sektorët ekonomik janë të përfshirë mundsohen mbështetje për gjithë sektorët ekonomik në cilin operojnë kompanitë dhe institucionet arsimore që janë pjesë e një konsorciumi. Pyetja tjetër vjen nga 𝗵𝗵𝗹𝗶𝗶. Përshëndetje, për sa vite duhet që të kenë bashkëpunim ndërmarrja dhe shkolla? Jo detyrimisht duhet të kenë një bashkëpunim ekzistues. Pra mundet ta krijojmë bashkëpunimin me formimin e një konsorciumi, me formimin e një marrëdhënie për qëllim të këtij projekti. Nga Irsida Dinoshi është një pyetje, më shumë thotë jam e interesuar mbi përbërjen e konsorciumit, sa rëndësi ka gjeografia e vendodhjes së antarëve. Pyetja është shumë e drejtë. Thelbi apo bërthama, po themi, e konsorciumit e përbërë nga një institucion arsimor publik ose privat dhe 2 ndërmarrje, duhet të jenë nga ai vend, pra për shembull në rastin e Shqipërisë, do të kemi të bëjmë me minimalisht një institucion arsimor publik dhe privat në Shqipëri dhe 2 ndërmarrje në Shqipëri. Nëse konsorciumi planifikon që të shtojë numrin e partnerëve apo antarëve, atëherë ato mund të jenë edhe nga vendet e tjera të rajonit. Por bërthama qëndron në vendin nga i cili vjen aplikimi. Julita Bimbli, lutem. Përshëndetje. Përshëndetje. Drejtore ishte në një shkollë profesionale në Korçë, doja të bëja 2 pyetje. E para, mund të jetë pjesë e konsorciumit edhe një 𝗪𝗪𝗏 e cila deri tani ka operuar në fushën, do të thënë ka mbështetur shkollat profesionale, përveç 2 bizneseve? Po. Konsorciumi përbëhet nga minimalisht një institucion i arsimit dhe mësimit profesional, i cili është i licencuar në rastin se është institucion publik nga autoriteti përkatës, pra në rastin tonë nga Ministria përkatëse, dhe nëse është institucion privat, jetë i akredituar, pra programet e formimit profesional janë të akredituara nga autoriteti përkatës. Nuk e di se ku qëndron 𝗪𝗏-ja, 𝗪𝗏-ja ka një licencë të caktuar për ofrimin e aftësimit profesional. Nëse ka një licencë të caktuar, atëherë edhe nëse kjo licencë apo nëse 𝗪𝗏-ja ka veprimtari në trajnimin e arsimit profesional prej së paku 2 vitesh, kualifikohet për qenë pjesë e konsorciumit. Shumë faleminderit. Dhe përveç kësaj doja të sigurohesha, nëse letra mbështetëse për shkollat shtetërore duhet jetë nga Ministria e Arsimit apo nga Agjencia Kombëtare për Punësim dhe Aftësi, që është institucioni që ka në varësi direkte arsimin profesional? Kam përshtypjen që duhet jetë nga kjo e dyta. Ne konsiderojmë këtë agjenci, po themi, si pjesë e strukturës së Ministrisë për sa i përket pjesës së arsimit profesional, pra vet education qëndron në Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë, kështu që nga agjencia përkatëse, nga 𝗥𝗲𝗴𝗶. Dhe e fundit, më falni, ai 10% në buxhet, për shembull për një shkollë profesionale, ku mund të konsistojë? Domethënë që do të jetë që shkolla mund ta ofrojë për projektin. Okej. Ai 10% unë përmenda që mund të jetë në natyrë, mund të jetë edhe me pjesëmarrje financiare. Kam përshtypjen që u interesoni më tepër për pjesën e in-kind contribution, pra të kontributit në natyrë. Dhe kjo është, ne kemi vendosur edhe në faqen tonë të internetit, kontributi pjesëmarrës mund të përllogaritet nga ato aktivitete të cilat nëpërmjet të cilave shkolla kontribuon në programin e trajnimit bashkëpunues. Dhe këto aktivitete apo këto element janë, po themi, paga e mësuesve të cilët janë të angazhuar në këtë
programin e ri të trajnimit bashkëpunues, në pjesën proporcionale që I takon kohës që ato do shpenzojnë, përdorimi I pajisjeve dhe infrastrukturës, edhe kjo në mënyrë proporcionale për sa I përket shfrytëzimit të aseteve në përputhje me programin e ri të trajnimit bashkëpunues. Nëse pajisjet janë me qira, pra pjesa proporcionale që I takon programit të trajnimit të ri, pra është në logjikën e përllogaritjes së atyre shpenzimeve apo shfrytëzimit të aseteve që shkolla I ka në zotrim për momentin, por në pjesën që I takon programit të ri të trajnimit bashkëpunues. Faleminderit. Qartë? Po, faleminderit shumë. Punë të bërë. Kledisa Qela pyet për të aplikuar në formimin e konsorciumeve, Instituti I Arsimit Profesional duhet të ketë 2 vite që është themeluar, apo të ketë 2 vite që ka licencë për ofrimin e kurseve. Normalisht duhet të ketë 2 vite aktivitet në ofrimin e kurseve të trajnimit, sepse mund të ketë qenë I themeluar por jo I licencuar, dhe me licencim nuk kuptohet aktiviteti po themi formal I këtij institucioni arsimor. Përshëndetje Luiza. Nëse bëni unmute, mund t'ju dëgjojmë. Pyetja ime, faleminderit. Pyetja ime është në vijim të pyetjes Klevisës që ju sapo I dhat përgjigje, pasi dhe unë kisha këtë pyetje dhe në fakt përgjigjen që mora nga kolegu juaj ishte që 2 vite duhet jetë më shumë se 2 vite si operational, pra që kjo qendër apo kjo kompani që ofron trajnime të jetë operacionale prej më shumë se 2 vjetësh, ndërsa kurset mund të jenë të licencuara dhe në më pak se 2 vjet ose më mbrapa. Pra, sepse dua të jemi një çike qartë këtu brapa konfuze, sepse dhe ne si kompani operojmë prej më shumë se 4 vjetësh, por disa nga trajnimet që ne ofrojmë janë licencuar, bëhet 2 vjet në korrik që janë licencuar. Po. Bën 2 vjet në korrik që janë licencuar disa nga trajnimet, pra që janë akredituar programet e trajnimit. Po, janë në fakt programet me të cilat ne duam të marrim pjesë në këtë, të aplikojmë. Pra, kurset e trajnimit për cilat ne do aplikojmë, mbushin 2 vjet në korrik që janë licencuar, sepse ka marrë kohë dhe procesi licencimit, edhe pse ne kemi ofruar këto lloj trajnimesh, por nuk kanë qenë të licencuara për nivelin kombëtar. Unë edhe është një përgjigje edhe për parafolsen, kam përshtypjen që institucioni arsimor duhet jetë I licencuar operacional prej 2 vitesh, me licencim nuk kuptohet që është I lejuar, po themi, apo I certifikuar që të ofrojë kurse të trajnimit profesional, arsimit profesional. Në varësi pastaj të programeve të ndryshme, unë do doja që të kërkoj edhe një opinion nga kolegu im nga zoti Vërman. So, Frieder, if yes, the training courses, there can be new training courses as well. So there's no limitation there. It's even nice if something new comes up out of the RCF. So everybody's invited to either propose a new course or, of course, to upgrade an existing course. That's both feasible. The question is slightly different. Just një sekond, Luisa, se do ta shpjegoj unë. The question is, and this is, I think, also applicable to other applicants. We require the VTI, the Vocational Training Institute, to have been operating for at least 2 years. Mm-hmm. And the question is, what exactly do we mean by that with these 2 years operating? Is it
2 years from the moment that they are licensed, or if each of the programs of the qualifications that they offer are accredited since 2 years. Because the case here that Ms. Jona asked is that they are operating since more than 2-3 years. Yeah. Some more than 2-3 years, but some like 4 years, yes. But some of the programs or some of the profiles have only been, let's say, operational or accredited from less than 2 years. No, So in that sense. case, yeah, do they qualify? Yes, yeah, that is not a requirement. So we look here at the experience of the training institute, and yeah, if some kind of trainings, let's put it that way, if some kind of trainings took place for more than 2 years, then it is fine. The course itself is not necessary to be offered for that we give or more. Okay, so we are entitled and we are okay to apply, Yes, because sure. we have been operational as a private enterprise. We've been offering services and trainings for more than 4 years. But as I said, we are licensed for the training courses that we will apply. We will apply for this. It's nearly 2 years. That's fine, yeah. Anyway, in July will be 2 years, so until we take the decision, it's 2 years. So. Okay, okay. So, okay, we'll continue our application then. Very good. Go ahead. Thank you. Faleminderit, Liza. Faleminderit. Do doja që përgjigjem shkurtimisht për një pyetje që është në chat nga 𝗧𝗵𝗲 𝗥𝗲𝗴𝗶. Pyetja është, ju përfaqësoni një fabrikë pucësh dhe jeni të interesuar në krijimin e një projekti që ka të bëjë me pjesën e modelimit. Për këtë ka nevojë dhe kërkesë në treg dhe ju nuk e dini nëse ka shkolla të cilat e ofrojnë këtë profil kualifikimi, po themi, apo profesion, dhe jeni të gatshëm bashkëpunoni. Unë nuk jam në gjendje që të përgjigjem nëse kanë shkolla të cilat e kanë programin për modelimin e këpucëve, por megjithatë ju jeni do ju inkurajoja që të interesoheni për gjetjen e këtyre institucioneve të arsimit profesional që ofrojnë këtë profil. Edhe nëse nuk e kanë në profilin e tyre, sikurse e përmendëm gjatë prezantimit, institucionet e arsimit profesional janë të inkurajuara që të propozojnë programe të reja mësimore për profile apo profesione të reja. Kjo do të ishte përgjigjja në këtë rast. Pavel, you're answering in written to Mr. Milošević, I think. Yes, okay. There's Ms. Sazdovska, I think, from North Macedonia, who would like to ask a question here. Can you hear me? Yes, we can. My question is concerning the consortium. You said that we have one YTI and at least 2 companies. So, given the specific profiles that we want to produce, we want to include a 3rd company, maybe 4, from another country outside North Macedonia, let's say Serbia or Albania. It's because of the expertise that the mentors are going to give within the firms on the ground, let's say on the field ground. So the difference between the VTI and the 3rd company is 400 kilometers. So my question is whether the project will cover the travel cost, if any, or maybe
let's say, vehicle for this type of education. Because as far as I understood, the 20 or the 30% of the program should be in the VTI, and 70 or 80% of the program should be within the company. Am I right? That is correct, yes, yeah. So we have some kind of distance between the companies. It's because of the mentors, because of the specific expertise. So the question is whether the participants can travel. And it should be financed by the RCF. Sorry? And this should be financed by the RCF. Of course, they can travel. That's fine if that's Yes. meaningful. But the RCF is not financing the travel expenses for the trainees. That is something that could come in as a matching contribution by the consortium members, either the VTI or the company. Okay, thank you. Welcome. Maybe I can give a little help concerning the previous participant having question about modeling and schools, about modeling and designs. I think that they should look for VTI, who has architectural department with 3D modeling with softwares, and then look for two companies like shoe factories or textile factories. So I assume that the first product will be modeling on the computer with the software, and then within the company you should bring out the result as a modeling shoe, for example. Am I correct? You might be. We don't have here live with us the lady who asked the question, but I think that, yes, thank you very much for your recommendation, and I'm sure that she heard your comment with that regard. So thank you. Okay. We still have some time left, so nëse keni pyetje tjera, ju lutem t'i adresoni. Thjesht duke ngritur dorën, pra duke përdorur opsionin e ngritjes dorës, në mënyrë që unë ta kem qartë se kush do që të pyeset dhe të jap fjalën, ose dhe mund ta shkruani në seksionin e Q&A. Mirë, atëherë, me qenë se nuk kemi pyetje tjera për momentin, unë shpresoj që të kemi qenë shumë të qartë, sa nuk kemi krijuar hapësirë për pyetje. Por okay. Nuk ka. Atëherë, unë do doja që ta mbyllim këtu. Okay, there is one question. Zonja Valbona. Zoti Agim Beluli, po. Po, Agim.
Ne nuk ju dëgjojmë, na dëgjoni? Po ta bëni unmute, ne mund t'ju dëgjojmë. Mbase ka vështirësi teknike. Po, zonja Amanda. Përshëndetje edhe një herë. Duke qenë se ne jemi një shoqat biznesi, por nuk është se ofrojmë trajnime. Mund të kualifikohemi për të qenë pak a shumë si koordinator? Domethënë për të bërë atë ndërlidhjen midis shkollave dhe po themi bizneseve? Më dëgjoni? To take that that question. They are a business association, and they would like to know if they can be involved in the consortia, in VDI consortia, as a facilitator or coordinator between the schools and the companies. Mm-hmm. Yes, that's clearly possible. So there are third parties invited to join the VTIs and the companies. And what you described there as a facilitator or as a matchmaker, definitely welcome. In the application form, these organizations can as well be registered, and will have a positive, impact on the final evaluation, because it shows that the link between the private sector and the education sector is well organized. So there is no problem if we do not offer, let's say, trainings for the moment, or we don't have a license for that. Yeah, but you would have to you would have to have a VTI on board, Yes. An institution that is providing the training. But you can you can provide either matchmaking or moderation, or as well technical support, or maybe as well provide trainers if that's interesting for the consortium. At this level, the cooperation is definitely possible. Yes, our main purpose is to work as a coordinator and a matchmaker, let's say, for both parties, because we have members who are interested, and also we can, collaborate with schools. Yeah. Thank you for your answer. Yeah. Thank you. Thank you, Frieder. Faleminderit, Amanda. Perhaps one last question to answer. Anonymous attendee is asking, we have a partner in offering some of our training courses from UK. Are they okay to be part of our application? But do they have to, they are okay to be part of the application, but do they have to fulfill any condition criteria? The partner is offering training courses, Frieder. Yeah, no, that is well, this can be proposed as part of the project. That's even welcome. There has to be a cooperation with the VTI, and then we would consider in the final proposal how it is organized. But the transfer of knowledge and know-how from EU or from UK countries is welcome and will be supported. The form needs to be proposed in the application form, so it's in principle that's possible. Thank you. Can you answer? Pavel is asking, can you answer live? Our company has partnerships with 2 vet schools in different profiles. Can we be eligible to be part of the project of each school? I think we mentioned that during the presentation, but Frieder, maybe one comment there. So the company has partnerships with 2 vet schools in different profiles. Can they simultaneously be part of the project with separately with each of them? I didn't have that yet, I think. So in principle, we say that companies can only participate once per call. Yeah. So I think in this case, they would have to decide for one or the other VTI or form a consortium together. So there's a possibility to form a consortium with 2 VTIs and
2 companies, so it would be another company required. Thanks a lot, Frieder. Perhaps one last question to take, Mr. 𝗔𝗵𝗵𝗶𝗍𝗶𝗵, and then we call it off. Po zoti Gzim. Përshëndetje. Po. Më dëgjoni? Po. Përshëndetje. Quhem 𝗔𝗵𝗵𝗶𝗍𝗶𝗵, jam administratori I Akademisë Gastronomisë 𝗵𝗶𝗹. Ne ofrojmë kurse kuzhine, pasticcerie dhe pizzerie në forma 3, 6, 9 mujore. Po. Në shkolla jonë konsiston në programin teorik dhe atë praktik, kuptohet, dhe të gjithë studentët tanë, përveç se ne japim mundësinë e studimit, por gjithashtu japim edhe mundësinë e ndërmjetësimit me restorante dhe resorte të ndryshme, duke qenë se unë jam vetë shef kuzhine dhe vi si pjesë e kësaj fushë. Përtej kësaj, ne kemi edhe marrëdhënie bashkëpunimi me bare dhe restorante, si dhe me pjesën e hotelerisë, ku studentët e kanë pjesë të programit të tyre që pasi zhvillojnë teorinë dhe praktikën mësimore, kuptohet që vazhdojnë edhe në ambientet e praktikave ku dhe punësohen pjesa më e madhe e tyre, si në formën e internshipeve dhe më pas në pagesë të plotë. Atë duhet të informohesha isha që për sa I përket pjesës kontratave të marrëdhënieve të bashkëpunimit që ne xha kemi, duhet që ne t'i pasqyrojmë në kontrata të mantën hotelerisë apo thjesht kontrata bashkëpunimi mes 2 palësh. Me këto që ne po bashkëpunojmë aktualisht. Atëherë për të përgjigjur shkurtimisht pyetjes nëse unë kuptova siç duhet. Ju jeni një qendër trajnimi, po themi. Po, kurse profesionale. Po, për cilat jeni të licencuar, akredituar dhe të gjithë kurset janë të njohura nga autoritetet përkatëse, kështu që këtu jemi në rregull. Në mënyrë që të jeni pjesë e një konsorciumi, sepse ju e keni një marrëdhënie ekzistuese dhe të vazhdueshme me kompanitë. Po. Për të aplikuar për mbështetje nga fondi rajonal, duhet të firmoni, e përmendëm në fillim të prezantimit, një konsorcium me këto kompani. Pra ju si qendër apo instituti I arsimit profesional, me 2 kompani ndërmarrje nga sektorët e kulinarisë, 2 biznese. Ne aktualisht I kemi, por pyetja ime ishte ja ta shpjegoj. Dokumenti, sepse ju përmendet nëse këto marrëveshje që keni lidhura me kompanitë duhet të jenë notarizuara, kërkesa jona për kriteri është ju duhet keni një memorandum bashkëpunimi me këto kompani për të qenë pjesë e këtij konsorciumi. Ky është kriteri, po themi, formal që ne kërkojmë. Pra një marrëveshje bashkëpunimi e zgjidhni ju pastaj nëse kjo marrëveshje memorandum bashkëpunimi do shkojë te noteri apo mjafton vetëm ndërmjet palëve si marrëveshje, por kjo është si kërkesë kryesore. Në rregull? Shumë faleminderit. Faleminderit. Atëherë erdhëm në fund të këtij sesioni informativ. Ne do donim t'ju falenderonim për kohën, vëmendjen dhe gjithashtu edhe pjesëmarrjen dhe aktivizimin me pyetje. Shpresojmë që të jemi përgjigjur në mënyrë të saktë dhe të kemi ofruar përgjigje të duhura për pyetjet që keni patur. Duke ju falenderuar edhe një herë, unë do doja që thjesht ju rikujtoja në faqen e webit, ju gjeni linkun e regjistrimit për sesionet udhëzuese, që do jenë në data 8 edhe 16 prill, kështu që ju lutem të konsultoheni përkatësisht me faqen web dhe shpresojmë t'ju kemi prezent në sesionin pasardhës. Ditën e mirë dhe faleminderit shumë. Thank you Frieder, thank you Pavel, thank you to the support team and to the interpreters, and have a great weekend ahead.